Bashkëpunimit me qytetar, kemi zbulimin e një varreze masive me mbetje të shtetasve të qytetarëve tonë. Puna intenzive po vazhdon në disa drejtime, në aspektin hetimor, për të zbulu të gjitha ata të cilët janë fajtor, përgjegjës për këto krime, në aspektin shkencor, për të zbulu numrin dhe identitetin pastaj të personave, mbetjet të cilëve janë gjetë këtu, dhe drejt një organizimi edhe më të mirë, në mënyrë që askush nga përgjegjësit mos ketë rrezik të mos vihet para përgjegjësisë, por edhe që zbulimi i rasteve të këtilla të vazhdoj. Policia e Kosovës, më konkretisht drejtoria për hetimin e krimeve të luftës, përveç se është ngrit në hierarki, është edhe dyfishuar nga numri, patjetër që kjo po sjell rezultate, por derish mund të themi se puna e secilëve nuk do të ndalet, nuk do të jemi të qetë e të kënaqur deri në zbulimin e të zhdukurit të fundit, të pagjeturit të fundit, dhe deri në ndëshkimin e secilit fajtor. Tashmë dihet që shteti i Serbisë, ai që ka qenë atëherë, është i njëjtë në shtetin apo udhëheqjen politike të Serbisë tash. Ata jo vetëm se bashkëpunojnë për të zbulu fatin e të pagjeturve, po për më keq pengojnë, sabotojnë punën e institucioneve të Kosovës, qoftë në Serbi, po ashtu edhe në territorin e Kosovës. Ju i pati dëgjuat deklaratat qoftë zyrës, ashtu quajtur për Kosovë dhe Metohi, qoftë listës sërbska, qoftë individëve tjerë, apo zyrtarëve tjerë, të cilët në vend se të shprehin keqardhje dhe gatishmëri për bashkëpunim, ata vazhdojnë me arrogancën e tyre, vazhdojnë me lojën e viktimizimit, në mënyrë që zgjidhjen e kësaj çështje jashtëzakonisht dëmshme, si për familjet, por po ashtu edhe për gjithë shoqërinë të përfundoj, të gjejmë të gjithë të pagjeturit. Siç thash edhe më herët, ne nuk do të ndalemi, do të punojmë edhe më shumë, do të përkrahim të gjithë edhe më shumë, dhe patjetër se në këtë çështje rezultatet nuk do të mungojnë. Zoti Seqja, ju kanë vend ngjarje dhe mbas të informacioneve që keni, dihet pak a shumë për sa mbetje mërtore, për sa trupa bëhet fjalë, edhe është raportuar gjatë ditës që i përkasin 23 intelektualëve nga Mitrovica. Mund të konfirmoni diçka nga kjo? Unë sinqerisht do të kërkoja mirëkuptim që mos të futem në këto detaje, meqense se kemi të bëjmë me një proces i cili është në fillim, por po ashtu kemi të bëjmë edhe me
ndjenjat e shumë familjarëve të cilët me pa durim presin informata tjera. Duke mos dashur që t'u arrendojmë atyre gjendjen, unë kërkoj përshkaptim. Faleminderit.